Përshëndetje miq të kanalit Shqip, përpara se të fillojmë mësimin e radhës, do ju kujtoja të bëni subscribe dhe aktivizoni zilen për të njoftuar për videot e reja, si dhe nëse keni pyetje dhe sugjerime, jeni të lutur të komentoni poshtë tyre. Ju faleminderit. Në mësimin e sotshëm do të ndalemi në njohuri gjuhësore, do të kemi një temë nga drejtshkrimi. Tema e mësimit: përdorimi i kllapave në fjali. Fillimisht, le të shohim se ç'janë kllapat. Kllapat përdoren për të veçuar fjala, fjali që shtohen në një tekst për të shprehur vërejtja, sqarime plotësuese. Ato përdoren kur presjet ose vizat nuk do të mjaftonin, sepse koncepti i shprehur brenda kllapave dallohet qartë nga pjesa tjetër e fjalisë. Duhet kemi parasysh që kllapat janë shenja dyshe, pra çift si mund themi, do me thënë ka një kllap hapse dhe një kllap mbyllse, pra nuk mund të përdorim vetëm kllap për shembull në fillim apo vetëm kllap në fund, do të vinë gjithmonë dyshe. Dhe gjithashtu duhet të dim që kemi dy lloje kllapash, kemi kllapat e rëmbullakta dhe kllapat katrore. Kllapat e rëmbullakta përdoren për të treguar njësi të veçuara, informacione shtesë, vërejtje as sqarime plotësuese, pra në fjali. Mbyllen në kllapa. Fjalët e fjalit e ndërkallura, që kanë një lidhje të dobët me pjesën tjetër të fjalisë, sepse përbëjnë informacione shtesë, si në shembullin, ai nga dalsoj hapin, mori telefonin, u mendua pak, shikojeni tani përdorimin e kllapës, e kishte fshirë prej kohësh atë numër nga celulari, pra u mendua pak dhe priti të përgjigjeshin, do të ishte fjalia, edhe pa ndërhyrjen e informacionit i cili në fakt nuk është detyrimisht i lidhur me pjesën tjetër të fjalisë. Mirë po, për të dhënë një informacion disi më shtes, me njëherë pas u mendua pak, fusim brenda kllapave këtë informacion shtes e kishte fshirë prej kohësh atë numër nga celulari. Pra si që vini re, edhe vëmë në fillim kllap, edhe mbyllim në fund, pra kemi dy shenja, pra kllapat janë shenjë dyshe. Tjetër, kë fusim në kllapa? Fusim treguesit skenik në vepra teatrore. Në fakt në letërsi, treguesit skenik do t'i shohim që dalin edhe me emrin didaskali. Ndërkohë, këto dallohen nga pjesa tjetër e tekstit, edhe nga lloji i shkronjave që mund të jenë të pjerta ose të zeza. Pra, zakonisht tekstet dramatike kanë fjalët e personazheve dhe njëkohësisht për ta bërë personazhi sa më afër rolin e tij, në kllapa vendosen didaskalit ose tregues skenik. Ndonjëherë mund të jenë që shprehin ndjesi, ndonjëherë që tregojnë gjendjen e personazhit, ndonjëherë tregojnë se si do të jetë skena e të tjerë. Pra, vendosen brenda kllapave, por shpesh mund të vendosen edhe me një lloj pjertësie ose të zeza, e rëndësishme që të dallohen nga pjesa e fjalëve të personazhit. Dhe kam marrë një fragment nga Karnavalet e Korçës, vepër kjo e Spiroçomorës, ku Nikolaqi thot: "Punë që zbëhet, mori fund." Ndërkohë që Olimpia, shikojeni tani dhe treguesin skenik brenda kllapave, e shqetësuar nga qëndrimi i Nikolaqit, ta shoshitim edhe ca Nikolaq, ta shoh edhe çupa mirë. Tjetër do të shikojmë që kemi përdorim të kllapave te shkurtesat e emërtimeve. Dhe zakonisht kur vinë më njëherë pas fjalës së gjatë, si thua, ose emërtimit të gjatë. Kështu ne themi Bashkimi Evropian, dhe për ta sqaruar që shkurtimi i Bashkimit Evropian është BE, e vendosim në kllapa. Po ashtu, për shembull, emërtimi i Fakultetit Shkencave të Natyrës, në kllapa do të themi FSHN. Gjithashtu futen në kllapa simbolet kimike. Pra ne themi uji, dhe kur duam ta demonstrojmë
Pran fjalës uji me simbolin kimik, I vendosin në kllapa H2O. Ose për shembull dioksid karboni në kllapa CO2. Fusim gjithashtu brenda kllapave disa herë dhe të dhënat teknike në fjali të ndryshme. Për shembull, tingujt realizohen në një fush frekuencash, brenda kllapave do të themi 100 deri në 20.000 Hz. Futim brenda kllapave gjithashtu saktësimet. E kam shtëpinë afër shkollës Osman Myderizi në kllapa rruga Pjetër Budi. Pra e saktësojmë, pran shkollës Osman Myderizi është një adresë. Dhe për të qenë më korrekt dhe më të sakt, sqarojmë edhe me emrin e rrugës, pikërisht këtë saktësim, ne e fusim brenda kllapave. Gjithashtu pseudonimet kur vijnë pas emrit të vërtet ose anasjellas, pra nëse vendosim pseudonimin pran emrit të vërtet. Kështu, kemi Sejfullah Malishova në kllapa Lame Kodra, ose do të fusim në kllapa emrin e një krahine atë një shteti kur vjen pas një emri gjeografik. Për shembull kemi një krahin, një zonë me emrin Francita në kllapa Itali, që do të thotë është pjesë e shtetit Itali. Gjithashtu, emrat e përveçëm të huaj me drejtshkrimin e gjuhës përkatëse. Në fakt, në drejtshkrimin e gjuhës shqipe, shkrimi i emrave të huaj ka, si thua, atë rregullën e vet, duke qenë se gjuha shqipe është një gjuhë që ashtu siç shkruhet edhe lexohet, ndodh problem me emrat e huaj, të cilët në vendet e tyre dim që shumë gjuhë, siç është për shembull gjuha angleze apo gjuha franceze, ndryshe shkruhet dhe ndryshe lexohet. Dhe në qoftë se ne shkruajmë emrin e huaj vetëm në shqip, humb originaliteti. Prandaj është e preferueshme sipas drejtshkrimit ton që emrat e huaj të shkruhen në tekstet shqipe ashtu siç shqiptohen dhe të shoqërohen në kllapa me emrin në original prej gjuhës që vjen sipas drejtshkrimit të asaj gjuhe. Dhe kemi marrë si shembull Ferdinand de Saussure do të thoshim ne në shqip, ndërkohë që në kllapa do të shkruhet ashtu siç shkruhet në gjuhën përkatëse. Gjithashtu ne do të fusim brenda kllapave datat e lindjes ose vdekjes së personave të ndryshëm, kështu kemi marrë Dritëro Agolli në kllapa 1931, që është lindja e tij, dhe 2017 viti i vdekjes, pra e gjitha kjo futet në kllapa. Po ashtu do të futet në kllapa edhe referimet, pra nga jemi referuar për të marrë disa të dhëna ose ndonjë informacion të posaçëm. Dhe themi të dhënat statistikore të studimit, fusim brenda kllapave, janë marrë pra ose është ky referim kreu 3, shif faqen 97 deri në 110 dhe mbyllim kllapën. Kalojmë tani dhe te kllapat katrore, pra siç e thamë edhe në fillim të këtij mësimi, kemi kllapat e rrëmbullakta dhe kllapat katrore, të cilat përdoren për të dhënë një informacion shtesë brenda kllapave të rrëmbullakta. Pra kur përdoren kllapat e rrëmbullakta dhe brenda tyre kemi nevojë për një informacion shtesë, atëherë nuk do të përdorim përsëri kllapat e rrëmbullakta, por tashmë kllapat katrore. Kështu për shembull, në fjalin ose në tekstin, për emri un në anglisht del në dy forma. Tani, sqarimi dy formave është një informacion, do më thënë, shtesi kësaj fjalie, emërore del me këtë aj, që do të sqarohet shqiptimi brenda kllapave katrore, duke qënë se kemi hapur një kllap rrethore, pra tek fillimi i emërore, dhe kallëzore mi, pra mi do të futet brenda kllapave katrore, sepse është një informacion shtesë që vjen brenda kllapave rrethore. Po ashtu, përdorim do të gjenë kllapat katrore dhe me shumë pikshin, për të treguar një citim që nuk jepet i plot, pra që është shkëputur nga një tekst tjetër. Vjen që në fillim tre pikshi brenda kllapave katrore dhe vazhdon referimi ose teksti i shkëputur. Në kreun e fonetikës do të shohim se tingujt a e gjatë dhe
A e shkurtër në gjuhën shqipe realizojnë fonemën A, pra referuar ose shkëputur ky citim nga një vepër e Ramime Mushajt, profesorit të nderuar të gjuhës shqipe në Universitetin pra e gjuhës shqipe. Dhe këtu kemi përfunduar me mësimin për sot, deri në mësimin e ardhshëm, miru dëgjofshim.